Dhe me diska tjetër unë, dakord. Me një gjenë ndërtimi, do të themi ato tjerat, mënyrat e financimit e gjithë tjerat. Por, vëri një detaj tjetër unë. Për shembull, gërmon një histori për ta evidentuar. Si që një natë të brëndshëm, që qytetet tjera mos t'jen më të njohur se Roskoveci. Por Roskoveci vetëm pazari zhurmonjës njohur. Ja, nuk, unë mendoj që... Mos duket një drejtëshmëndurie. Edhe kjo ka të bëj me atë egon e brëndshme. Që ti këtë gjën që ke, do që ta bësh mirë në gjithë shka, këtë gjën që ke. Dhe puna ime nuk lidhet thjesht me, po themi, me rritën e buxhetit. Nuk lidhet vetëm me këtë. Unë kam parasysh do të thotë. Padyshim që nuk lidhet vetëm thjesht me pjesën e projekteve, jo vetëm me këtë. Puna ime është, po themi, 360 gradë në gjithçka lidhet me këtë gjë. Roskoveci është histori, Roskoveci është traditë, Roskoveci është bujqësi, Roskoveci është turizëm, Roskoveci është gjithçka cilë dhe ai lidhet me emrin tim për sa kohë un jam në këtë detyrë. Kështu që un sa ti jam në këtë detyrë, në sekondin e fundit, do bëj ç'është e mundur që emrin e Roskovecit ta ngre, pse jo, mbi çdo emër tjetër, nëse e meriton dhe ka një gjë e cila duhet ngritur.